Mbrëmje mish, mirë se vini në Vision Plus, jemi në Studio Sport, që do të diel në mbrëmje, sigurisht për diskutuar për ngjarjet e rëndësishme që kanë ndodhur në kampionatin e vend, po ashtu në Serie A italiane, por duhet kujtojmë që fillon dhe Champions Liga, janë ndeshjet e kthimit javën e ardhshme. Duhet të kujtojmë që në këtë javë në të ndeshjet e luajtura, Egnatia është kundërshtari më i afërt me Tiranën dhe Partizanin, sot në mundjen 4-1 ndaj Kastriotit ka arritur të sigurojë 37 pikë duke qenë kështu në vendin e dytë në tabelën e renditjes. Kur e fjala absolutisht e kësaj javë 24 është derbi, do të luhet nesër me Partizanit dhe Tiranës, një ndeshje e rëndësishme për të dyja kampet, aq më tepër që skuadrat vinë edhe nga humbjet respektive. Do të flasim gjërësisht për gjitha skuadrat dhe për sherrin e ndodhur sot në një tjetër ndeshje mes Ballshit që përfundon shifrat 1-1, ku lojtarët në përfundim të ndeshjes janë zënë me njëri tjetrin, kronika do të na njohë më tej. Me detaj do të kemi një lidhje Skype me një nga futbollistët e kombëtarës. Të gjitha këto qëndroni me ne në Studio Sport. Un prezantoj me njërë të ftuarit që kam rënë ne sot me Asif Dafizi, mirëmbrëma. Klevis Dalipi, mirëmbrëma. Blend Albani, mirëmbrëma. Drejtori i klubit Partizan, drejtori i klubit Studenti, ndjes, drejtori i klubit Studenti, kënaqësi që të kam në studio. Endri Vrapi, ish futbollist, trajner futbolli, shkollës sportive Lora Borici. Mirëmbrëma. Mbrëma. Dalipe, fillojmë me javën. Java ka filluar me dy ndeshje në fakt. Risi ishte për Egnation, besoj, edhe për gjithë ekipet e tjera, Partizanin, Tiranën, edhe Vllaznin, që mori një trepirë shumë të rëndësishëm, 4 golat shënuar, sinjal të pozitiv. Shiko, nuk do të quaj risi, sepse Egnatia në merkatën e janarit është shpërcuar shumë me lojtarë shumë cilësor. Dhe sot të tregoj realisht që përballë një Kastrioti, le të themi, me pak alternativa për të mbajtur ndeshjen në kamp pra në një ritëm konstant gjatë gjithë lojës. Egnatia sigurisht që pati edhe momentet e vështira, duke qenë se rezultati ishte 3-1, Kastrioti humbi një penalti. Megjithatë arriti ta mbajë rezultatin në fund dhe në fund fare pastaj i vuri vulën shënoi. Mendoj që këto 3 pikë është shumë i rëndësishëm dhe ngre shumë lart në renditje. Afizi ndoshta surprizë nuk ishte që fiton Egnatia sot dhe me këtë rezultat, por ky 3 pikë është surprizë për ekipet e Kreut, për Tiranën, Partizanin dhe Vllaznin që po humbi në këtë javë. Tregohet shumë i kujdesshëm. Nuk po fillojnë diferencë. Egnatia po tregohet e kujdesshme, duke pas parasysh gjithmonë që në këto ndeshje të tilla s'do të bëjë ndryshime, do të jetë shumë i kujdesshëm, do të jetë i vëmendshëm, sepse Kastrioti ka marr pikë jashtë fushës saj, apo në fushën e saj ka pas ndeshje shumë të vlefshme për ta. Kështu që një hap gabimi i Egnatia, si duket ajo, e ka menduar shumë mirë, sepse me Kastriotin mos e shikoj vetëm nga pozicioni që janë tabelë klasifikimit, po edhe këto ekipe që luftojnë për me ikë nga fundi, janë shumë të rrezikshme. Mu më duke se Egnatia, duke pas parasysh që ka dhe skuadrë, nuk është se fitoi, po ka dhe skuadrë, arriti të mposhë kundërshtar dhe të japë një sinjal shumë të fortë skuadrës të Kreut. Kujt Kreut? Tash Tirana. Kjo doli për veti, doli tani është në rregull. Tash ka dalë, po. Si jam edhe unë aty me ju. Okej. Në Albani vëmendja vetëm te Studenti apo sigurisht edhe një syn kampionatin shqiptar. Është unë u bëra kohë fakt që nuk e kam parë edhe ndeshjet e kampionatit ton. Edhe në Tiranë shoh, më thon drejtën. Sa të morë vesh për Egnatin që ka fituar, jo më kot nuk është aty, sepse nuk duhet nisëm thjesht nga emri nga Egnatia. Jemi nisëm më përpara, hajtë se bëllëvojmë me Egnatin. Kanë ndryshuar gjërat, këto presidentet kanë marrë dhe lojtarët mirë, kështu që jo më kot është aty ku është. Po për Tiranën, mendoj është dhe ishte më shumë e shkëputur në këtë fazë dhe sezonit që jemi? Është i fort, është boj fort, ne do presim, ka ndeshje prapë, me gjithë do flasim. Okej. Vrapi, si duket Superliga 24 javë, ndeshje ditën nesër me derbi shumë e rëndësishme, megjithatë në tërësi si do duket ky edicion? Faktikisht edhe unë ndeshja ndalesh pak tek pjesa e Egnatias, duke qenë që Egnatia vjet ka qenë e treta nga fundi dhe si vjet është vendi i tretë lart, duket pak si e çuditshme, por në të vërtetë grupi që ka dhe boshtin që ka kriju, ekipin që e ka ndoshta do jetë dhe pretendent dhe do synojnë Europën, mendoj. Sa i përket kampionatit shqiptar, faktor që është bërë marrë shkas edhe nga dy largime që kishin që filmusët kryesor, qoftë nga Partizani ose qoftë edhe nga Tirana, mendoj që kanë dalë protagonistë të tjerë, flas tek Tirana ka filluar të bëhet protagonist Hasani që erdhi me një bujtë madhe, plus edhe Patrik. Ndoshta këtë po e vuan Partizani, nuk ka atë sulmusin e mirëfill që
bëhet zëvendësimin e Skukës, që ishte Skuka protagonisti kryesor. Pavarësisht se mundohen për të bërë diçka, por prapë nuk kemi një lider. Ndalemi pak te Bylisi. Është ndodhur mes Bylisit dhe Erzenit. Si do duk ndeshja, ky barazimi 1-1, pas ajo që ndodhi në fund. Mendoj që ka pas ankesë për dhënë penaltisë, por tani ne e shikojmë me pamje më të qartë dhe më të qetë. Mendoj që një top i drejtuar dhe të shkon drejt portës dhe dorë ndalon është penalti. Megjithatë, kjo është një detaj që më shumë ka acaruar, sepse edhe në gjatë mbarvajtjes lojës ka pas gjithmonë edhe le të themi trysni nga tifozëria, por sigurisht që pikët e Bylisit në një përballje me Erzenin sot ishin jetike, sigurisht që do ishte i pranishëm tensionin gjithmonë. Dhe jo më kodë në fund fare, pas e u shfaqe dhe ajo që ndodhi, që normalisht është i pranushëm, nuk është se degradoj situata. Janë zëngat cilët janë normale, thjesht që mos rëndohen më shumë, por unë e quaj normale duke qenë se vetë pozitat në rritin e tabeles, duke qenë se Bylis rrezikon ndjeshëm për të nga kategoria, e donë të këtë tre pikshme pa tjetër, dhe sigurisht që dashi pa dashi në necurin e lojës, vjen edhe kjo nervozizëm. I paqëndrët. Megjithatë, afizi ky lloj nervozizmi nuk e ndihmon skuadrat, se nuk është se jeni një ndeshje nga fundi i edicionit. Janë edhe 12 ndeshje për të luajtur dhe nëse do të ketë problematika thuajse në çdo ndeshje, si do të shkojmë? Vila, nervozizmi nuk është i mirë për asnjë, si gjatë ndeshjes, sikur je në humje, sikur je në fitore, edhe mas ndeshjes. Gjithmonë ajo krijon probleme dhe të nxjerr nga vetja. Aty pastaj bëhen edhe veprimet e cilat duhen bëhen, gjithmonë kurse ke trunin në rregull dhe kurse kontrollon me qetësi si duhet. Normalisht kjo është një punë krejt kolektive, gjithë skuadrës, sepse në skuadrës duhet të jenë gjithë të tillë. Skuadra duhet të ketë disa lojtarë të cilët janë më të qetë, janë më të vëmendshëm, janë më të freskët edhe gjatë lojës. Po pjesa më e madhe e skuadrës tonë nuk pranojnë humje, nuk pranojnë një vendim të arbitrit gjithmonë kur kanë disavantazhin e tyre. Pra, pjesa më e madhe, asnjëri nuk e merr me sportivitet, duke pas parasysh edhe mund të gabohet. Megjithse nuk e di. Derisa ke VAR sot, VAR është ai që e përcakton. Arbitri presor, po ta shikosh aty ka qenë me bindjen e plotë, ka dhënë direkt. Ka dhënë vetë. Nuk ka kërkuar VAR fare. Janë në drejtat i Endri kur arbitri edhe rregulloria kështu e ka bën, se ne e marrim edhe nga FIFA. Qose arbitri është i vendosur dhe din vetë, nuk ka nevojë më shku te VAR. Jo, dhe faktikisht edhe mund po sfondisha dhe edhe ndeshën faktikisht edhe më shpëtoi pjesa e penaltisë, ëh? Jo, e pash penaltin deri në fund, momentin që ka ndodhur kjo që kam pas konflikt për plasje, atë pjesë nuk e parë. Domethënë ishte lojë e barabartë, çdo gjë ka qenë edhe e meritoi edhe barazimin. Po. Shiko, Vilma, se fola për rasin penaltisë dhe mund duket sikur unë domethënë jam i njëanshëm këtu lloj analize që bëra. Por ti futem më në detaje ndeshjes. Unë mendoj që Bylisi ishte më kërkues. Pra ishte një skuadër më agresive. Ndonjëherë i kalonte edhe limitet, edhe normale, sepse unë që kam një futboll e kuptoj që kur vjen një moment që ti do të shprehesh, do të marrësh tre pikë, ku do ta kërkoj tre pikësh në Bylisi kur nuk e merr përballë Erzenin. Dhe sigurisht që një nervozizëm i tillë është i natyrshëm i lojtarëve në fushë, sepse ndonjëherë entuziazmi i madh që mund të ketë një futbollist në një lojë të caktuar, deri dhe nga konteksti i lojës së fair. Për rezultatet. Konteksti i lojës së fair, pra që tha dhe. Prandaj, megjithatë Erzeni nga krahu tjetër nuk është se vodhi asgjë. Erzeni e dinë shumë mirë, ne kemi thënë në këtë studi që duhet bëj një kampionat të një trajtshëm, mos bëj gabime. Dhe kjo një pikë që ka marrë në fushën e vështirë të ballës sot do t'i vlej shumë, sepse ruan atë vazhdimsinë, rezultate pozitive. Dhe nda një rivali që, le të themi, nuk e ka të sigurt matematikisht edhe pas synimin e Europës që kërkojnë, por edhe rënë nga kategoria. Kështu që, mendoj që barazimi përsa i përket skuadrën në fushë ka qenë i drejtë. Okej. Unë fakt duhet ndalem të ke episodi se normalisht 1-1, okej, është rezultati, për puna është ajo që ndodhë në përfundim në ndeshjes, to nervat e shtuara, ky lloj tensioni, mua më duket erët, ka sfida për të luajtur. Imagjino nëse mund të jetë pak me tendencë më vonë çfarë duhet ndodhi. Është erët, po për ato është vonë. Është vonë. Ja kuptoj, po. Është vonë sepse ku nuk, siç e tha, dhe Klevisi më thonë që ku nuk i zotit që ti fitosh dhe me atë nivelin tatë, gjithë ekipet që janë, ku si fitosh do të më thonë me ku do marrësh pikë më. Okay. Do marrësh me Tiranën, do marrësh me Partizanin, do marrësh me Vllaznin. Në rregull. Mirë, do të ndërpresim pak diskutimin për superiore, sepse thash fillim të emisionit do të kemi një lidhje direkte, një nga futbollistët e kombëtarës, bëhet fjalë pikërisht për Endrit Çekiçin. Endrit, përshëndes, mirëmbrëma, mirë se vjen në Studio Sport në Vision Plus, kënaqësi.
Mirëmbrëma gjithë dhe ju përshëndes gjithë në studio. Endri, duket se gjërat po shkojnë mirë në ekipin tuaj, Konja Sporti, 17 ndeshje i aktivizuar, keni 2 gola, keni asist, po luani mirë. Kemi patur pak krizë rezultatesh këtë javë të fundit, por duke para afrimet që kemi bërë gjatë janarit, besoj se ekipi do të përfundojë sezonin aty ku kemi dashur që në fillim. Okay. Si ndihesh në këtë kampionat, duke bërë diferencat edhe me eksperiencat që ke pasur më parë, se ti normalisht i ideal i ri dhe besoj synimet e tua janë edhe për më tepër, apo jo? Normalisht synimet gjithmonë rritem, jam një kampionat fort momentalisht, e nisa sezonin me disa dëmtime, por shukur Zotit, tani gjithka ka kaluar dhe po ka formën time më të mirë. Okay. Do të kemi ndeshjet e kombëtares, jeni njohur me grupin, pas pak do të kemi edhe grumbullimin, edhe listën, nuk e di çfarë mendon për kombëtaren, kemi trajner të ri. Si mendon që do të shkojnë sfidat? Është një trajner i ri dhe në moshë, besoj se do jetë një frymë e re dhe besoj se do kemi taktika pak të ndryshme duke parë dhe ekipet ku trajneri ka lozur, mendoj se do kemi një kombëtare pak më sulmuese. Dhe lojtarët i kemi për ta bërë këtë, kështu që shpresoj dhe besoj që do t'i shoh. Keni pasur kontakt drejt për drejt me trajnerin apo ende? Po, kemi patur një videokonferencë, por besoj se gjithë lojtarët kanë patur këtë, dhe kjo është një gjë e mirë që trajneri do të lidhet me gjithë lojtarët dhe që tregojnë mbështetje. E kuptoj. Për kundërshtarët që kemi përballë, çfarë mendon, çfarë mund bëjë Shqipëria? Besoj se ndeshjen e parë kemi me konkurentin më të fortë të grupit dhe një rezultat pozitiv që në fillim besoj se do na lehtësonte shumë gjërat për në vijim. Kujtojmë që edhe atëherë pas fitores me Portugalin të gjitha eliminatorët vazhduan me një vetbesim shumë të madh dhe me lojra mjaft të mira dhe shpresoj që tek kësaj radhe të jetë po ashtu. Okej. Okay. Hafizi. Kemi Endrin sonte? Mirëmbrëma Endri. Mirëmbrëma. Duke qenë se u bë një kohë që je lojtar i ekipit kombëtar, domethënë je afru, ke disa ndeshje që i vjen stabil në ekipin kombëtar, pavarësisht se ke pas disa dëmtime më përpara, ke hyrë lojën e skuadrës, herë ke filluar nga stoli, pastaj ke filluar edhe direkt nga 11-ën e parë. Janë bërë disa ndryshime në drejtimin e skuadrës dhe secili trajner ka një platformë të tijen, se asë njeri nuk lurë në njësoj. Ne shikojmë që kemi disa nërshime në ofshatë në skeme në skuadet në ardhe në Silvinios. Për i ko ka që të shkurëtër, sa është gati 2-3 javë që i ne fidojmë edhe neshen, ju si lojtarë, ajo duke që është një diqka nga na juj për i ko shumë të shkurëtër, një nërshimi skemes, një nërshimi i mentalitetit lojes, një platforme, një trajneri të ri, që të ambientojnë me lojnë, nuk është më tepër trajneri me lojnë se sa jeni ju kryesor si lojtarët, që duke bashku bashkë, duke mendu gjithmonë për fanelen, për flamurin, duhet t'jep një maksimumin në këtë neshet tila, si menon, se gjitha punë nuk dhe i zidhe aji, sa vjen për sa u ba, gadit një muj, edhe të arrijë dhe në atë suksesin e skuadë që kërkohet edhe kualifikimi. Si menon? Profesor, mendoj se kjo që ta t'ju është shumë e drejt. Në fushën e lojës, besoj se ata që e bëjnë diferencën janë lojtarët, qoftë skema me 3, qoftë skema me 4. Trajneri mund ndryshojë disa taktika të vogla, por besoj se ndryshimi më i madh do jetë fryma e grupit. Besoj se do jetë një energji pozitive dhe një energji e re që mund ndryshojë diçka për pozitivisht. Se luajmë me 3 sulmues, se luajmë me 2, besoj se lojtarët 80-90% do jenë po të njëjtët. Si e shpesoj që t'i japim akuma më shumë se që kemi dhe ndër tani. Okej, unë të pyta pak më parë për kundërshtarët, po t'a bëj pyetje ndryshe se zakonisht në flasin për më të fortit, po kundërshtari le të themi pak më i dobët, që ju mund t'ja merë një pikët më me letësi, se me kam parasysh që besoj vëmëndja është edhe të kundërshtarët, e? Normalisht që po, por njësoj si shdo vlerësojmë Polonin, besoj se duhet i vlerësojmë gjithë kundërshtarët, se tre pikë, si me Polonin, si me ekipet e tjera, vëmë po një stoj. Kështu që nuk duhet marim asë njerë kundërshtari letë, kundërshtari forë, duhet ymë gjithmonë me suminimin maksimal.
Okej, okay, besoj edhe trajneri ka bërë të qartë edhe objektivat, sepse edhe ai është për herë të parë sot këtë ndeshjen e parë me ju në Shqipëri, kështu që uroj që të merrni më të mirën. Edhe pse jo të jeni gjithë formë maksimale. Të gjithë e urojmë dhe shpresojmë këtë gjë. Endrit, falenderoj, dhe shumë suksese me ekipin tuaj, sigurisht edhe me kombëtarët. Shumë faleminderit. Përshëndetje gjithë, dhe mirupafshim, natën e mirë. Okej, okay, ishim me Endrit Çekiçin, ndërkohë tani do të vijojmë vetëm pak diskutimin për kombëtarën, ato që tha Çekiçi, nuk e di si të duket se pas pak do të jetë edhe lista. Shiko. Besoj do të shpallet lista. Ne tashmë kemi të treguar që në gjithë këto vite, domethënë këto vite edhe sezoni i kompeticionit. Ne kemi krijuar një profil skuadër, pra me trajnerë e ne krijuam një profil që jemi skuadër edhe pse kemi marrë gola spontane që na kanë ndëshkuar në ndeshje të caktuara. Po kemi krijuar një profil që jemi skuadër mbrojtëse që mbrojmë mirë, jemi cinike, jemi kthehemi me shumë forca tani fillon një kapitull i ri. Dhe kjo është mendoj unë që trajnoj edhe futbollin tani profesorit di më mirë se ne jemi tri, që faza më e vështirë është të improvizosh çfarë do bësh për sulmin. Ajo është më e vështira për të injektuar në skuadër. Sepse faza mbrojtës si skuadër është gjëja më e lehtë për ta bërë një trajner. Faza sulmuese është diçka që të nevojitet cilësi, të nevojitet bashkëpunim lojtar që të njihen me njëri tjetrin dhe pastaj si të dalin ke goli, se kjo është gjithë manovrat e lojës për përcënuar se si të shkojmë te goli. Mm-hmm. Dhe për këtë jam kurioz shikoj çfarë do ndryshojë ky trajner me këtë grup lojtarë që kemi. Ndeshja e parë normalisht të gjithë syt nga ai do të jenë, më shumë se te futbollistët do të parë se çfarë ndryshimi pra, do të nuk e di ai ishte i qartë, pra unë jam shumë kurioz shikoj çfarë do bëjë ky trajner me këtë grup lojtarësh për të mbritur ke goli në rrugën më të shpejtë. Si do ta zgjidhë ky, se ne kemi pasur shumë probleme në këtë kompeticion. Është drejt. Në Albani nuk e di si e sheh kombëtaren në këto momente, kur them në këto momente, vetëm ardhja e trajnerit të ri që ka ndryshuar, po dhe futbollistët po ekipi, mendon që është një ekip që mund t'ia dalë, që mund të ketë një kualifikim si 2016, që mund të bëjë ndeshje të mira pavarësisht çfarë mund ndodhi pastaj. Po, edhe nëse humbet, mund humbasi duke luajtur mirë, gjë që ne e kemi të vështirë. Ne tash e dim shumë mirë se çfarë force kemi. Se më përmendësh parë, apo ku dolëm atëherë në Francë për kualifikuesat. E dim shumë mirë se si kemi dalë në Francë. Po patjetër, pra se ishin të rrethana atë, sigurisht, po gjithë tash ne do të flasim tash me këmbë tokë, ashtu siç janë, siç kanë rrjedhur ngjarjet. Ne si grup e kemi shumë mirë sepse janë shumë të luajnë në të gjithë ekipet më të mira të Evropës dhe shumë nica. Kemi një defekt faktikisht, jo defekt, po kemi një çik, jemi pak në për punën e portierëve, me që qytet një nuk aktivizohet kurse tjetri është i dëmtuar. Edhe ke sulmi kemi. Ky është problem, ja, është edhe problem, do t'i kapim. Ky trajner i që ka ardhur, me thënë drejtën, nuk e njohim flas si trajner, se çka ka bërë si trajner. Si futbollist po. Ka një karrierë shumë madhe si trajner. Për trajnerët edhe jam edhe s'jam që ti jeti huaj atje dhe shqiptar. A kuptoj, mund t'i jepë edhe trajnerët tonë. Si edhe një trajneri. Kan dhënë maksimumin. Edhe nuk kanë marrë atë që kanë thënë. Megjithatë do ta shohim, se si do ecim. Okay. Për grupin them është shumë i vështirë. Do të thonë do të marrim gjënat. Do ta shohim shumë mirë sepse është shumë grup i vështirë. Okej. Okay. Endri, mendim për kombëtaren sigurisht, për trajnerin në diënin tënd ai sa i njeh, po edhe te grupet nuk e di repartat e përmendim me drejtë edhe Blendi dhe pjesën e Portës, që fakt është problem në këto momente. Duke u nisë nga Porta, si që e theksoj dhe Blendi, është gjysma e ekipit e fillon nga portieri. Sa i përket grupit, unë mendoj që personalisht që Silvinjo nuk besoj që do kërkoj aventurë që ndeshjen e parë, si që digjojmë që jo faza sulmuese, duke qenë që për balë ka një Poloni, që Polonia është një ekip që shumë i fort për mendimin din personal, kërkon gjithë kohës, ashtu si që ne kërkojmë rezultat pozitiv dhe ato janë një futboll që kanë lojtarë shumë të mirë që luajnë ekipe shumë të mira dhe mendoj që kjo ndeshja e parë që ne do kemi me Poloninë nuk mund të jetë një ndeshje që do ta kërkojnë gjithë që të jetë ajo Shqipëri sulmuese që ne kërkojmë. Por duhet të jemi domethënë cinik që të paktën një moment që mund të na jepet mundësia për me shfrytzuar dhe ta shfrytëzojmë 100%. Qofse Polonia do ketë raste për 3-4 shanse ose edhe më shumë dhe ato mund të humbasin, kanë komoditetin më të humbasin, ne do të ta vlerësojmë maksimalisht. Po. Afizi, vëmendja absolutisht shkon te trajneri, por ajo që është më rëndësishme në fund do të mbeten pikët, patjetër.
Me objektivat që sigurisht janë vendosur. Pavarësisht se të gjithë kanë për të parë çfarë do të bëjë trajneri, po janë futbollistë që do luajnë. Ardha një trajner dhe kërkimi ose kërkesa që ka dhe federata ndaj ekipit kombëtar ose objektivi që ne shpesh e përmendim kualifikim. Unë mendoj që koha është shumë e shkurtër. Çdo gjë në futboll ka herë mrekullia, ndodh ka herë edhe në futboll, siç ndodhi edhe në 2016-ën. Që asnjëri nuk e pritte ndaj Portugalisë, Danimarkës apo Serbisë, ne delshim para duke lanë dy skuadra mbrapa. Dhe ja që ndodhi, pra janë shumë gjëra të cilat edhe kësaj radhë unë mendoj që nuk duhet një ngarkesë kaq e madhe trajnerit që sa vjen për një kohë shumë shkurt, do të dalim ndër kolegjë. Unë ashtaj se dhe sa kohë do ketë ai për të përgatitur skuadrën të paktën në këtë ndeshje, ja, se duhet njohë vetë lojtarët në hapur pavarësisht se si taktimi i ishte në 10 orë në janar kur u bë. Janar u bë zyrtare pavarësisht se. Dhe tash ne në fund mars do kemi ndeshjen dhe ne i themi tash nëse se eliminohemi tash edhe kontrata është bë pak si me hile për 18 muaj se pos dole pasaj ti do largohesh. Nuk më duket shumë normale edhe këto. Tani duhet sa të njohësh skuadrën, sa të përgatitesh. Do një kohë, jepi kohë. Jepi kohë. Okej, okay, Klevis, kishe diçka këtu? Jo. U them dhe kuaj që kanë dispozicion trajneri për njërë lojtarët për të përshtatë me njëri tjetrin për të skemën që pretendohet që do ndryshojë tani. Edhe ai. Pa më hura asgjë që. E njësi luajmë, po. Por nëse neve shikojmë krahun tjetër, pra Polonin, çfarë mendon ajo për ne? Se ne vetëm shohim, ne vetëm shohim anën tonë. Tani, si mendoni atë, çfarë mendojnë për ne? Mungon brojer, mungon portier skemi. Ata nuk i dinjën edhe ne. Trajneri është i ri. Trajneri. Ato kanë trajner të ri. Por problemi është që ata kanë grupin stabil, nuk kanë ndryshuar. Ata kanë po një modul loje, pra janë po kjo linjë. Dhe ato që mund të luajnë edhe një trajner jo me cilësi maksimale, pra sa e din paka shumë se si luajnë është i qartë profili. Janë skuadër konsoliduar, lojtarët luajnë shumë kohë bashkë. Dhe ata janë ndryshe nga ne. Nëse ne jemi gjithmonë proces formimi që profesori ka përmendur, të gjejmë lojtarë boshtin e të kryejmë. Ne tani në këtë moment jemi në vështirësi, nëse kemi lojtarë me kërësor sulmosin, portieri në port po vuajmë. Pra dha ata na shohin në pikat e dobta, nuk shohin vetëm në ata. Unë mendoj që përpara dhe citova pak më herët. Çfarë do bëj trajneri në fazën sulmuese sepse do përballet me një skuadër që faza më të fortë ka sulmin. Janë shumë mirë dhe fizikisht. Si mund ta zgjidhi? Okej, okay, domethënë me çfarë çfarë do bëj me lojtarët që kanë dispozicion? Vetë je trajner, je nga fusha e treningut, si mund ta zgjidhi pra? Domethënë ka një lloj. Unë do sugjeroja në këtë moment që të jetë skuadër e sigurt, mos dali shumë nga profili që kemi qenë. Pra, nuk është turp që mund të bëhen ti është trajneri i ekipëtar dhe të kopjosh nga profesor Rafizi çfarë ka bërë 2 vjet rresht. Pra, ti jetë në një të mesme, jo shumë sulmuese, por mos dali nga konteksti i skuadrës përsëri. Profil mbrojtës i mirë, mos lëmë hapësira dhe pastaj të kundërsulmojmë me befasi kundërshtarin që i cili është shumë i fortë, duhet ta pranojmë. Okej. A ka një repart që pëlqen Blend te kontarja ose një futbollist që e ke qef, që duket që jep gjithmonë maksimumin dhe kur është ditët e tij më të vështira apo kontarja nuk është mirë? A duke parë si syrin e një shumë, ne si grup jemi mirë. Për Berishën është një portier shumë i mirë. Edhe ka lojtar të mirë për Brojën, më ka ardhur shumë keq, më thonë që nuk është momentin më të mirë të veti në dëmtu. Momentin më të shumë që ishte se ka jerë fati edhe stesën. Tashi grupi është i mirë, shofim, në përgjithësi janë mirë. Me gjitha të do t'i shofim se si të shumë ndeshje. Në ndeshje. Se është aqë se kolaj është ku flasim këtu, pasaj atje në shumë gjonë. Po, sigurisht. Mirë, sigurisht në të flasim për kombëtarin edhe në javën e vijnë, do të shpallet më tej edhe lista, do të kemi edhe tjera lidhje Skype me protagonist. Ndërkohë është momenti për të folur për derbin, pra tash është fillim të emisionit, është ndeshja më e rëndësishme, kryendeshja në fakt e javës mes Partizanit dhe Tiranës, është më tepër në pozitat për të cilat vinë do marrë një opinion nga të ftuarit dhe më pas të shkojmë te kronika. Hafizi, derbi, fatin e kemi që luhet shpesh, edhe pse është nga ato ndeshjet pa parashikueshme, po skuadrat nuk vinë nga një formë mirë, themu, nuk ka lidhje vetëm pse humbën. Nuk është se kanë qenë në një lojë shumë pozitive të dyja. Po ti referohet Partizanit mes javës që në pati zgjodhi ndeshjen në Shkodër për kup. Edhe nga ndeshjet e kampionatit. Jashtë formatit ti ishte në kuptimin e bile edhe më keq u paraqit atë ndeshje duke pas parasysh është një ndeshje kupe që ti lufton për të arritur një objektiv. Nuk e dihet, pavarësisht se ka dhënë ndeshje tjetër. Nuk tregoj asgjë. Nëse i referohem Tiranës, Tirana ndoshta me këto largimet e fundit ne kemi përmendur vazhdimisht. Patjetër. Nuk besoj se është më fort. Nuk besoj.
Por duke pas parasysh edhe njeksit që janë, e cilët ka bojnë her pasere, Tirana Nosha e favorizon gjithmonë edhe gjithmonë e skuadra me emër, Fanela, është gjithmonë një skuadrë që dashë pa dashë, gjithmonë e zhvu në qendër të vëmendjes për të fitu diçka. Kështu që derbim, si të që tjetë, çdo pozicion që mund tjenë të skuadra, njëra vend parë, njëra vend fundit, derbit nuk i ditë asnjëherë se si ngjall kjo punë. Kjo është e vërtetë, fakt derbit nuk i ditë asnjëherë dhe Lipi, po gjithsesi janë këto ekipe që janë përfaqur deri tani në fushën e lojës, nuk është do të vinë të rinj për ta luajtur derbin, ëh, dhe ne pak a shumë e dinë se si luajnë skuadrat, ëh. E dim ku i kanë dhe pikat e dobta, aq më tepër që Partizani nuk është se ka bërë një ecuri shumë të mirë në këto 5-6 javë. E përmendi profesorin që ndeshja e kupës la shumë për dëshiruar performancën e Partizanit dhe patëm një, le të themi, një lëkundje të trenerit. Por ajo që më pëlqeu nga drejtuesit e Partizanit është që para derbit nuk duhen bërë gabime të kësaj natyre, largimi i trajnerit, ardhja e trajnerit të ri në një derbi që ai e njeh shumë mirë. Le të themi këtë ka anën e mirë Partizani, edhe pse bën një performancë të mirë dhe ka pasur një çuri jo të mirë gjatë këtyre kohëve, sigurisht kemi përmendur në këtë studio dhe largimet që kanë ndikuar, por që vendimi i drejtë dhe i sakt, sepse ne që kemi luajtur futboll e dim shumë mirë, largohen shumë trajnerë, po këta lojtarë s'marrin përgjegjësi. Prandaj, drejtuesat bën me dije që ky trajner do rri, është solid. Kështu që juve shtrëngoni këmbët, dhëmbët që të fitoni derbin. Dhe është mesazh i qartë për ta majtur skuadrën shumë në këmbë tokë. Pra largimi dhe veprimi i qendrimit të trajnerit Kolera në para derbit është veprim i drejtë. Ndërsa nga krau tjetër Tirana ka më stabilitet, ka një trajner që njeh mirë skuadrën, ka ditë më ekuilibër, ditë ndeshje të caktuara të karikoj skuadrën që për mua në derbi s'ka nevojë shumë karikim, por më shumë orientim. Dhe ajo që shprehet më qartë në momentin e caktuar, episodet bëjnë dallimin në ndeshjen e kemi parë në derbin e kaluara. Partizani ka qenë me një lojtar më shumë, ka synuar për ta fituar takimin dhe ka marrë një kundërshtim dhe ka psuar golin e fatal. Megjithatë, për të përmbysur gjithë diskutimet e mia, derbi është derbi, është i paparashikueshëm dhe i përmbys gjithë objektivat. Okej, okay, Endri, si e sheh Partizanin pavarësisht do të luhet derbi nesër? Si e sheh Partizanin në esurin që ka pasur në këtë sezon, edhe me largimet që kemi realist, nuk është se ka qenë gjithmonë një Partizan konstant. Ka pas dhe ato oscilacionet e veta, profesori e preku pak edhe pjesën e kupës. Ndoshta ka qenë një rotacion që ato e kanë përdorur faktin që ndoshta mund t'i kenë rujt edhe lojtarët për pjesën e derbit. Por deshe derbi, unë mendoj që si do t'jetë lojtari, që do lloj performanse që mund t'ketë dhënë lojtari, i lodhur gjithë kërkojnë t'a luajnë atë ndeshje. Kështu që ajo është një ndeshje, po të them një vitrinë e futbolit, si që shqyë gjithmonë këto kohët e fundit për kampionatin shqiptar, mendoj që do jetë një ndeshje bukur dhe luftuar, edhe Partizani do ta kërkoj patjetër për me fitu ndeshjen, por duke pas një Tiran që është gjithmonë macja e zezë e Partizanit edhe në të kundërt Partizani për Tiranën, kështu që mendoj që gabimet më të vogla, ai që do gabojë më pak besoj do jetë edhe fituesi. Okej. Okay. Kanë ndryshuar futbolli në kohën që keni luajtur ju, kanë ndryshuar derbit, se s'ke shumë vite që e larguar nga futbolli, nuk kam një shumë vite, kam një 11 vjet që po më ka futbolli. Shumë, po ka ai shumë tani. Ishte kohë për Tirana merrte të tjerë. Ku bëhet fjalë për derbit, më thonë, kjo nuk ka nevojë për koment. Po e nisë me trajnerët, se unë kam luajt me të dy ekipet. Pa. E kam pas dhe... Presor, Hafizin, pa. Mjeshtrin, e sporti. Trajnerët e kam pas më kollaj, në kuptimin e saj, vetëm së ishin do luaj filani, edhe s'kishte më nevojë, sepse vetë fjalë derbit, më thonë, t'ingra note. Në çdo ndeshje se derbi ka i qikat e të veten ka edhe pavarësisht se këto macarimet e me ka edhe i qikë si lezetin e vetë. Në që derbi, jo shërët e jo, më thonë, misisht, ka, po pra, po, pa ka lu, në më thonë, në ekstrem. Ka këtë bukurin e vetë, me gjitha te, në çdo ndeshje derbi që unë kam qenë, si me Partizanin, si me Tiranën, është bërë fesë e madhe, loje fort, pavarësisht se kush ka fitu, dihet ajo. Megjithatë, unë kam luajtur më shumë me Tiranën, e kam fitu më shumë në derbi. Pres që nesër të bëhet një loje fort, me norma të rregullta, edhe të shohim se si do dalin ndeshja. Unë jam me Tiranën nesër, kështu që mos ngeli hatri edhe këtë vizë që është me Partizanin, po të shi duke të shumë vajtë e para shikime, po bërë mirë që nesër. I do të para prit.
Mirë, na sollim vëmendje sina disa detaje të derbit. Gjithmonë mbetet derbi parashikueshëm. Lojtarët luajnë fushën e lojës, megjithatë ky derbi është i rëndësishëm, nuk e di nëse mendon në rrugën e titullit kampion. Edhe për të dhënë sinjal kundërshtarëve, edhe besoj duhet të kenë gjetur edhe një mënyrë trajner për të motivuar skuadrën, ëh, pavarësisht është derbi, tre pikët janë në fund fare. Vilma, derbi nuk ka nevojë për karikim. Unë mendoj që skuadra që do bëjë më pak gabime. E citova edhe pak më lart, skuadrat që do jenë më të kujdesshëm në fazën mbrojtëse dhe do shfrytëzojnë ato pak momente të caktuara që të shndrojnë në gol, mendoj që ndeshja pasaj do vendoset nga këto episode. Karikimi do jetë gjithmonë i pranishëm, unë kam asistuar edhe si zëvendëstaner në derbi dhe e di shumë mirë që nuk është nevojë ta karikosh shumë lojtarin, por unë nuk e di kampin e Tiranës, se s'kam qenë asnjëherë. Unë që kam asistuar në kampin e Partizanit, kam vënë një gjë që ka qenë edhe ende e ka provuar. I ka provuar të dyja, dhe ka provuar të dyja. Në kampin e Kuq, në para derbit ka shumë qetësi. Pa nuk ka trysni, le të themi, mbasun po bëj gabim se po tregoj një detaj që ne kanë të mund dhe lojtarët vetë. Po kjo është gjë, është gjë e faktuar, është gjë e faktuar dhe është reale, e dinë të gjithë. Ka shumë qetësi. Presidenti Demi i thotë çuna rrini qetë, domethënë nuk i do luftoni brenda normave të kuadrit lojës etj, por nuk te Tirana është ndryshe, projektohet ndryshe, duhet fitore me patjetër, do i bëjmë kështu, do i bëjmë ashtu. Tani le të shikojmë çfarë do ndodhi në këtë ndeshje. Meqense se ti vjen nga të dyja kampe. Nga të dyja kampe, po normalisht. Faktikisht pjesën e fundit që un luta nga Tirana kalova te Partizani, me Tiranën fitova me Partizanin, kurse kur shkova me Partizanin fitova me Tiranën. Kështu që i kapa të dy të kundërtat. Po është e vërtet kjo që tha Klevisi që në kampin e Partizanit e përjetohet më me qetësi se sa te Tirana. Qose Tirana e do me patjetër ndeshjen, këto ekipi Partizanit e ka e do në mënyrë graduale. Domethënë nuk është i fut shumë presion kundërshtarët. Fakti që Tirana ka më shumë trofe, ndoshta kjo është një strategji e Tiranës për me e karikuar sa më shumë ekipin e Tiranës. Kurse sa i përket Partizanit, gjithmonë është me atë qetësinë që edhe nëse nuk është e përjeton shumë, edhe nëse humbet, nuk është e përjeton shumë, sepse Tirana është ai ekipi që gjithmonë edhe në humbje, edhe në fitore është gjatë gjithë kohës një përjetim maksimal. Po. Por kjo që tha Endi duhet ta citosh, sepse në një ndeshje teke, siç është ndeshja derbi, kjo qetësia që ka në një kamp caktuar. Së është teke, kjo është njështë e dytë. Jo, e kam fjallën teke një përbalë. Jo, në përbalë. Një përbalë, në 90 minutësh, një skuadër që është e qetë, me ndërisht, për të shprejat më qartë, ose një skuadër që do të karikohet, bënd ka shumë trusni, karikim, ti pasaj kalon nga normat e taktikës. Më kupton, sepse... Po, Klevis, ato e kanë strategjisë, në qofë se ti e ke fitu gjdo herë kur ke lutë me një ekip. Jam të akord. E ke pas strategjinë ashtu dhe ti ke fitu. Në këto kohë, në këto 10 vjetë që në epokën e Demit, po flasim, Partizani ka treguar realisht statistikat flasin në kampin e tyre. Pra, ka më shumë fitore në përballet direkte. Dhe unë mendoj që kjo është një nga arsyet që në kampin e Kuq, në një ndeshje 90 minutësh përballë Tiranës, është shumë e rëndësishme ky detaj që bën dallimin në një ndeshje. Kaq presion ka pasur derbi Blen, domethënë e kanë fjalën nga brenda ekipit të, se jashtë pasaj tifozëria nuk diskutohet. Jo, kur kam luajtur unë nuk kam pasur asnjëherë, unë nuk e di se do bazohen këto të gjë. Jo, presioni ka qenë një rezultat, unë kam luajtur me Partizanin që kam qenë aty, tash i qetë para derbit, kush më qen nuk është i qetë. Ka qenë periudhën e xhamit. Sidomos ke parë, nuk ka rëndësi, është shumë më qetë atë. Ke demi fare. Në rëndësishme o që Tirana, më thonë, historikisht, ti ka ardhë haku, Partizanit. Pa, është me periuda. Nuk ka rëndësi, në shofën dhe kampenate, se kush ka dalë kampion, por du të themi një gjohë që ke Tirana kishë një gjohë që po rafe në Partizanit nuk e du më kampenate, vetëm të rafe në Partizanit. Kurse ka Partizanit si shtë fundit, nuk më duket që... Nuk është më mirë që të mundesh edhe të fitosh kampenatin? Se duket logjike kjo. Se ti bërë të fosës mërë. Në thonjë se është, ja, flatë. Pra, është më mirë, dakor. Dakor me le të fitoj atyre, ti rëmë në marë i Partizani kampionat. A fizi, pse derbi nuk është nga të ndeshe që prodhon? Nuk është. A, vitet e fundi kemi parë që nuk është dhe një ndeshe shumë e bukë, si që ne presim, si që mediat e karikojnë me shumë të drejtë. Presin shumë, skuadrat më të paguara, më shumë yje. Që në kohën timet pakten, sa maj men pakten dhe kur kam luajtur futbol, gjithmonë derbi Partizani Tirana nuk ka qenë isoj si derbi Dinamo Partizani ose Dinamo Tirana. Faktikisht atë quaj derbi, po derbi gjithmonë kjo që u matë mendi ishte gjithmonë Partizani me Tiranën. E maj mend. Edhe vazhdojnë sot e kësaj dite.
Edhe tjetra që mendojnë që është shumë e rëndësishme, duke pas parasysh tensionin që krijohet në lojë, bile kanë shku disa neshi që si kemi pa, dhe më në ashtë lujt, asë ashtë lujt futbol, vetëm kanë qenë disa episode që kanë zirë. Neshe Brazim, neshe 0-0, edhe kur është bërë goli... kemi pa një neshe të bukur. Tu i referu të ashtë kohët e fundit, gjithmonë kanë qenë disa momentet e cilat, për mendimin tim, për të shuat e pakat e tensionin, ka të bëjë shumë edhe roli trajnerit. Duke patë Tirana që është Orgesi, e shofë një tip shumë të qetë, edhe më vjen mirë që është Orgesi në drejtim skuadrës, se nëse ky tension i madh që krijohet nëse edhe në familje, edhe në lagje, edhe në familje. Pra, çdo impendim që ka dhe lojtari e ndjen aty te familja, që e acarojnë, e bëjnë edhe e karikojnë shumë, e kujdese, duhet të imponojmë, duhet të bëjmë. Ky mund të jetë ai regulatori, më ndonë, Orgesi për atë qetësinë që ka, shikoj që është fisnik, kur është edhe mas humis që ka Orgesi, nuk e paraqet ose atë natën që ka nuk e paraqet. Po edhe suksesi nuk e paraqet asnjëherë në intervista. Po ta shikosh me kujdes. Pa. Kjo ka të bëjë shumë. Se dhe ndaj skuadrës, kur jetë në dhomat e gjveshës, ai mund të luajë një rol shumë të madh në rrugën e ekuilibra, po jetë acarimit. Pa. Sepse këto kohët e fundit kemi pa gjithmonë që kur kishte Tirana një impenjim shumë të madh, domethënë atë o do të fitojë ndeshën ska, nuk e fitote. E fitote kundërta. Fitote Partizani, ose nolte edhe me Partizani që me 10 vjet Tirana, Partizani do të mposhte Tiranën, edhe me 10 vjet Tirana e fitoi ndeshjen. Kështu që ka disa momente që luajn rol, se sa do influencoj italianit tek Partizani, që ja kupton këtë rëndësinë e këtij derbit, është një problem tjetër. Po ai noshta me atë që mund të ketë atë përvojën apo shkollën italiane që mund të gjejë një emnos të përbashkët. Okej, okay, vrapi në këndvështrimin tuaj dhe eksperiencën, pse nuk fitohet bukur derbi? Pse nuk luhet bukur derbi? Pse ka kaq ngërt, çer pas here nervozizëm, ka shumë kartona, nuk dilet e goli, ndikohen edhe nga tifozët? Është e vërtet kjo që në momentin kur dy ekipet në një qyteti duhet të tregohen sundues në qytet, gjithmonë duhet të ketë sa më pak gabime, duke qenë që kërkohet që të bëhen sa më pak gabime, ndoshta në qoftë se ti e fut veten si lojtar tani, kërkon të bësh më shumë, tenton thu, po sigur ta bëj këtë, mos bëj gabim dhe më mirë që të mbrohem, mos të marr gol. Dhe kjo është ngërçi kryesor ke gjithë lojtarë që në qoftë se ti do kesh pjesën mbrojtëse që do ta kesh që mos të psosh gol, është shumë më thjeshtë për shumë për fazën sulmuese që momentin ai edhe në qoftë se do bëj gol, unë do ta mbroj këtë mënyrë loje që unë duhet të jem para portës time. Në qoftë se ti kërkon gjithmonë që t'jesh cinik për para portës, që t'rregohesh sa më racional që një moment tjetër të bësh golin, atëherë edhe këto gjëra do të shkojnë gjatë gjithë kohës që si rjedhoje lojës, nuk do të dalësh aty ku ti e kërkon lojën aq të rjedhshëm. Por unë momentin e parë që do shënohet goli, ndoshta do jetë komplet ndryshe, se duke qenë që janë të dy ekipet, që në qoftë se Tirana do shënoj, Partizani do të angrejë akoma dhe më shumë ritmin. Edhe në të kundër, në qoftë se Partizani do shënoj, është Tirana që do të angrejë. Do më të një gol do hapet loja. A ndikon në goli shpejt? A ndikon gjatë ndeshjes kur bëhet goli shpejt? Pa tjetër që ndikon. Flasim, goli shpejt e quaj minutat e para, deri 5-6 minutat e para. Ndikon se të, le të themi, të jep një loj qëtësie që mos bësh gjithë kohës ajo që se i bëhet pyetje ende pse është gjithmonë agresiv. Pa. Është lojë shumë e luftuar. Dhe në momentin që ti shënon një gol, ti pastaj ke mundësi që edhe të japësh pak terren kundërshtarit ta kundërsulmosh. Më kupton? Ndërsa në momentin që loja është 0-0, nga vetë lojtarët dëshirë për ta fituar çdo duel në fushën e lojës, në reparte. Por edhe tifozëria që është gjithmonë të karikon, ti je gjithë kohës duke bërë presion dhe duke luftuar në duele dhe ka gjithmonë kontakte fizike. Dhe këto janë ato që ngrenë, domethënë ata adrenalinë edhe këtë tifozëria që edhe ata në një moment të caktuar acarohen. Në Albani të pëlqen Tirana se si luan? Apo të pëlqen Tirana përfiton? Shumë, po. Të pëlqen. Mënyra se si edhe Shej ka injektuar gjithë taktikat e tij, filozofinë pëlqen. Si do që të luajë. Okej, nesër do ta shohësh në stadium ndeshjen? Po, në stadium. Do shkosh në stadium. Po, është drejtues klubit, po ka biletin. Nuk është puna për drejtues klubit, po. Jo, unë më tepër nuk e pyeta në pozicion e drejtues. Mund ta kot shkoj atje. Në vendin tatë atje. Okej.
në rregull. Mirë, do ta mbyllim këtu me derbi, urojm që të ndeshje e bukur me gola, këtë shpresojm gjithmonë, po vitet e fundit nuk është të ka dalë kështu. Merrem pak edhe me sfidat e tjera, Laçi Kuksi vrapi nuk e di si duket si sfidat e Teuta Vllaznia. Do preferoja tani tre pikat janë. Jo, them drejtën, duket më shumë do preferohet ndisha Teutën me Vllaznin, se më duket pak më delikate, domethënë duke parë një Teutë që ka një ecuri shumë të mirë, ndoshta mund ta vazhdoj këtë ecurinë. Pse jo, duke qenë që është këthy Busqeqa se ne e pam të Utën që çfarë pozicion ishte dhe po, dhe si, këthimin, si ka për këto javë, po, po. Me këthimin e Martinit edhe filloj, do më thënë, të Uta doli nga jo, po të them, vorbul që ndoshta i kishe shumë të vështirë, por them që edhe të Uta është një ndeshje shumë e bukur me gjithë Vllaznin, si do që qkoj puna, unë mendoj që ndeshjet e forta fillojnë duke ardhë kampionati, duke shkoj drejt fundit, çdo ndeshje bëhet shumë fort. Po. Do të shohim një ndeshje nga ato vërtet forta, se dhe Vllaznia nuk është në pozita shumë favorshme, por objektivi që i ka vendosur vetes, me Turin që ka pasur të Uta, si të duket? Shiko, Vila, për çudi po të regohet këtë e rralë Vllaznia me të fortet e fort, me doptat, po e qujim dopta, po e qujim mesataret, po e qujim të dopet. Pra, kur ka zhvillu ndeshje edhe me Partizanin, edhe me Tiranin, edhe me Teutën, ka tërgu, ka pas një paraqitje më... Ka pas një lojë supermacinë më serioze. Kurse këtë ndeshje tjera, më duket që, si që edhe ndeshja fundit me Kastrioti, që i homin në fushën e saj, ishte më dopta. Nuk e di, duke pas edhe të noshta mundësinë e një zhvillimit ndeshje një kushte shumë normale, si që është edhe në Durrës. Durrës është e vetëmi vend paktën pa tension që luhet, duke pas edhe gjithmonë skuadra e tillë që ka qenë paktën në tokot e fundit. Shpresoj, nuk e di, po nuk e shoh Vllaznin ndoshta ashtu gjithmonë që të ngrohë kuptimin e saj. Gjithmonë gati pritet mas një suksesit, gjithmonë pritet një rënje, ose mas një rënje pritet një rritje. Kjo është nuk tregon gjatë mirë për një skuadër që ka këto relacione kështu. Albani edhe një koment tuaj për Vllaznin do doja. Është pozita shumë pozitive, ka disa vite që është mirë Vllaznia, tenton edhe për të marrë kampionatin. Do shi mirë, mirë, po pas fitoj edhe nesër, sikur delin si vështirë, jashtë. Është pak e vështirë këtë me pozitat. Asa, edhe fitimi titullit. Pa harruar që të Uta ka disa javë që luan mirë. Okay. Laçi Kuksi nga ana tjetër, edhe sfida. Kjo le të themi është ndryshe nga Teuta Vllaznia, ndeshje mbi jetesë. Po pra, ndeshje e vështirë është dhe kjo ekipet. Patjetër, deri ndeshje shumë e luftuar, gjithmonë një avans, sepse Laçi gjithmonë shfrytëzon faktorin fush. Pra e ka determinant vetëmtar në ndeshje, sidomos kur i referohemi sezonave të kaluara. Ndërsa Teuta Vllaznia, unë mendoj që Vllaznia vjen pas një ndeshje shumë të mirë me Partizanin për kupë. Ka qenë shumë agresive, dhe në qofë se do të krijoj këtë loj agresivitetin ndaj Teutës, që ka pas rriti shumë, dhe shumë cinikin, loj, le pak hapsirë, dhe kur ka marrë rezultate me patjetër kur e ka dash, mendoj që do bëjë ndeshje shumë interesante. Nëse pasaj Vllaznia nuk do bëjë atë ndeshje që bërë me Partizani, nuk do jetë një skuadra agresive, që të kërkoj, luftoj çdo top, sepse e ka natyrë futbollin e bukur, po do të jetë agresive ndaj Teutës, unë mendoj që do të lepër dëshiruar. Okay. Teuta është shumë agresive. Afiz e para se të shkojmë publicitet, dua një koment për tabelën e renditjes. Tirana 40, 37 Egnatia, Aq dhe Partizani, 35 Vllaznia, 33 Erzeni, Teuta 31, Laçi 30, Kuksi 28, 27 Bylis, 23 Kastrioti. Po mendoja të lexoja katër vendet e para, pastaj e pashë nuk ndalesha dot se diferenca. Shumë ngjeshur është. Ë? Në një javë je për mbietes, në një javë je për kampionat. Edhe vendi para fundit, vendi para fundit që është po dhe Kastrioti, po. Edhe Bylisi me vendin e katërt që është Vllaznia, janë 8 pikë diferencë. 8 pikë janë asgjë duke pasur. Për 12 ndeshje. Për 12 ndeshje. Unë them nga Vllaznia deri tek Tirana kanë të katra mundësi për me dalë kampion. E kesh pra. Do të thënë nga Vllaznia po them se Erzeni nuk e sheh kur i sheh ato 2 pikë shumë. Jo, jo, e di pse them, do të thënë duke qenë organika më e plot, mendoj. Nga Vllaznia. Ti ishe nga Vllaznia te Tirana, pra thua Partizani, Ignatia Tirana, janë për kampion, po pjesën e Europës si ishe? Mund futet në një mes Erzenit dhe Teutës? Pastaj Europa do shta mund kaloj nga Kupa. Europa kaloj nga Kupa, pse e thua këtë? Mendoj unë, do më thënë duke parë që... Po, edhe kalkulimet tjilë.
Po pra, pikërisht pra, prandaj e pyeta. Po pjesën e rënës nga kategoria si e shoh? Rënës e kategorisë është do shkoj deri nga fundi. Deri në fund. Okej, okay. asnjë dilemë zgjidhur në kampionat, ndryshe siç ndon Serena për shembull, që e ka mbyllur Napoli me kohë. Ndërkohë duhet të kujtojmë që sapo ka përfunduar dhe sfida me Juventusin dhe Romës, është mundur Juventusi me një gol. Të gjitha këto pas publicitetit, dhe rikthehemi sërish në Studio Sport. Jemi rikthyer në Studio Sport për folur tani më për Serie A italiane dhe më pas për Champions League që rikthehet në mesjavë. E thash edhe pak më parë, Juventusi është mundur nga Roma në rezultat 1-0. Daripi po thoshte që e ka parë pjesën e parë të ndeshjes. Si dukej, mendohen që mund përfundonte me këtë rezultat? Shiko, ishte një Juventus që nuk lejonte Romën, edhe pse Roma tentonte të dilte me lojë graduale nga poshtë, ndërtonte aksione, ndërsa e kundërta ndodhi me Romën. Në momentin që humbiste topin, të rishë lete shumë pak hapësira, gjithë skuadra, dhe mjetën atë idenë që, si që është Mourinho, skuadra shumë cinike, dhe pak hapësira, dhe në një moment caktuar mund të bëjë dhe dëmje, dhe pasaj shumë dollë në pjesën e dytë. Okej. Okay. Në bani u mërzite, eh? Se tifozi Juventusit... Tifozi Juventusit, normal që mërzitem. Nuk prisje pëta, një Juventusi nuk ishte mirë këtë sezon, edhe për para historisë pikëve aferave që ka kryer, me thënë vërtetën. Si ishte? Do të shohim ke problemet që ka pasur klubi. Juventus, me thënë drejtën, është disa të herë që i kundërvejnë Juventusit. Kotë zvetë. Profesori Qesh, nesë më kotë se so vetëm Juve aty, se janë gjithë për të kundërvu. Po janë vu, jo, nuk justifikojnë fare, sepse ti heqë shpikët, një ekipi, me thënë gjithë ato pikë, që është për Champions, të shi nuk është dhe normale. Me gjithë dhe unë flasë si tifos, nuk po flasë. Si Klevisi që... Dhe të latë si profesionist, me jesë si tifos. Kone moshë, po dhe atëherë nuk e sulmoni, ishën regullë atëherë, tani është gabi. Juvja dhe ka të regu vetë se kush është, pambërësit se humi sot, mirës me erdi, por të shi, kjo është dhe futboli. Hafizi, përveç Napoli ka surpriza në kampionatit italiana, nga ndeshja në ndeshje, si duket një javë një ekip, nuk duket javën tjetër. Edhe Italia pak me... Shiko, humi e Napoli nuk është në i gjau për mendimin tim, eh? Ima jasë edhe 1-0. Napoli, jo. Napoli e tërgonë disa javë dhe po tërgonë vazhdimisht si domos këtë kampionat që është ka diferenca me ekipet tjera. Mënyrën e lojës e herë para është superiore gjitha dërtimet, gjë që e tërgonë edhe Kupat e Europës. Pa. Shikoj se si e balafalqon në është edhe futbolin italian, taman në aktivitetet në komtar është Napoli. Mënyrën e lojës e gjitha. Pra, s'ka komenti bashma. Edhe një humje është e pranueshme, mund të humbish. Pastaj Lazio është një skuadër që lul mirë. Lazio ishte para dy javëve humbi fushën e saj me Atalanta. Atalanta po thëj humbi. Ne ishte tjera pra. Pra janë gjërat e cilat diferenca që ka 15 pikë me skuadra të tjera ta jep mundësinë që ti mund të kesh ndoshta edhe një far jo ecurie të tillë. Kurse ajo që bën pastaj përshtypje është edhe Milani. Fiton në neshën e Atalanta, pastaj. Pikërisht prandaj po kanë shumë ndryshime. Një ndeshje 5 minuta të para me Fiorentinën ishte jashtë çdo logjike. Po. Kuptohet pastaj u mundu të lojë në pjesën e dytë, po ishte vonë. Ka disa momente të cilat ky moment ose pozicion që ka Milani do të shkojë gjatë gjithë këtij kampionati. Mund të ketë ndeshje të mira, siç është edhe futja e këtij portierit i cili duket që është me vërtet një frymëzues për skuadrën dhe jep forcë skuadrës, menja. Por momente nuk mundi më vetëm i portier. Skuadra do të ketë shumë faktor tjetë, të jetë në pozicionet pa. Mira. Vrapin Serena italiane? Paka shumë ka qenë java e humbje të gjithë ekipeve të mëdhaja. Nuk është rastësi, sepse shikojmë gjithmonë, rifet Milani, rifet Interi, rifet Napoli, do të thënë shkojnë, nuk është se është bërë një hata e madhe për pjesën e kampionatit, shku që Napoli besoj që e ka hipotekuar kampionatin, kështu që mendoj që Napoli do ketë mundësi edhe për aktivizimin e lojtarëve që t'japin minutazh. Kjo çudi personalisht këtë skuadër ndjek më shumë se okay, me thënë drejtën, un jam tifoz i Realit Madridit, nuk është se jam fare. Nuk ka lidhje me. Që atë kur kemi luajt me Gramozën që ka Real Madridit atë këtu. Nga një lorë të gëmozë, ke Rani Madridit. Okej, mirë, po për te i batutave, për Milani si të duket në këtë sezon, Milani? Po, të jemi realist, Milani ka ndryshu, do më të në bod një 5 vjeqar që Pjoli ka munduar të fusi diçka të re tek Milani. Kështu që mendoj që Milani ndoshta për 2-3 vjetë ose një 5 vjeqar tjetër besoj që do jetë aty ku ka qenë gjatë gjithë kohës në majat e...
futbolit italian. Okej, okay. Interi, ose këtë do të analizosh tjetër nga... Jo, unë do e pisa më shumë për Fiorentinën me Milanin. Mendoj që absolute fitore merituar nga ana Fiorentinës, gjithmonë më kërkuese, gjithmonë më këmbgulse, gjithmonë më agresive, më e qartë në manovrat sulmuese, ndërsa Milanin mbase, do thoni ju, nuk mund të ketë vetëm lojtar sepse i harxhoi gjithë ta kartat edhe në pjesën e dytë, aktivizoi dhe Ibrahimovicin. Le të themi që brojt pamundur në zëvendësime, nuk e arriti dot. Ndërsa mungesa e Leaos u ndje dukshëm për arsye kartonash, nuk aktivizua. Ndërsa Interi mori një fitore, le të themi, jo shumë të vështirë. Por të kthyer pasaj tek Napoli që në këtë kohë Napoli është skuadra që shënon më shumë dhe pson më pak. 16 gole të psuar dhe 58 mos gaboj të shënuar. Pra, është dhe më mirë se në kohën e Kolibalis, cili ka qenë ajo, le themi, muri i mbrojtjes, dyshe e Koreanit me Ramanin, e jo vetëm këta dy, si repart, për këta dy që mbajnë manovrën përfundimtare në brapa vi, le themi, ka dhënë stabilitet dhe është normale që një humbje mund të vi natyrshëm, për një moment më të mirë të kundështarit, ti ke një moment caktuar, ke një neglizhencë për qëndrimi dhe e merret gol sepse diferencat nuk janë shumë të dha. Por fakti që Napoli në këtë rrugëtim, siç e thotë profesor Afizi, jo vetëm kampionat, por edhe në Champions, por ruan të njëjtën në ritëm, tregon që mund i lejohet ta bëjë një gabim, duke qenë se ka përpara një Champions League. Okej. Okay. Afizi, nëse ke një koment fundit si e sheh Europën te pjesa e Italisë dhe pastaj dalim në Europë, dalim Champions. Në qoftë se shohim neshit janë më të favorizuar, paktën duket Napoli që është më i favorizuar, paktën në kupet e Robert. Pa. Edhe Interi ka një neshe që shkon nga fitoria 1-0 neshe në parë me Porton. Noshta edhe fitoria Milani që ishte, noshta edhe momenti me Tottenhamin që duket që ka nivelli i futbolit anglesë është pak më i rritur. Ka një neshe shumë të vështirë duke pas parasysh ditën e mërkurë. Pa. Nuk e di se si mund tjetë gjendja e lojtarëve duke pas parasysh gjithmonë që Milani ka këto pasigurit akoma. Nuk okay. E di, po shpresohet duke pas noshta atë emrin e saj, sidomos Milanin e Kupat Europës, mund të jetë një favor që kjo skuadër mund të ketë atë njëjën e saj që të jetë një skuadër me karakter, me dinitet, si thënë. Po. Besoj ende për Champions League-ën. I sheh, i ndjek ndeshje. Me thënë drejtën, i shikojmë, por fakti që Tottenham Milan, po të kujtoj, Bayern Paris, Chelsea Dortmund. Domethënë, duke qenë që jam tifoz dhe janë anglezëve, un pash domethënë mëra rasti që pas Liverpooli me Manchester United, do të thonë, nuk isha parë një fitore Liverpooli me Manchesterin, ndërkohë që ekipet angleze, unë të them që mund të jenë favorite edhe në Champions. Okej, okay. Blen, të Champions i apo je më... Jo, unë jam për Europa Liga, të shë, jam për United. Nuk do më marë, shumë e bukur ishte jo. Për Champions-in do bënë dhe ndeshet bukra të shofim, si të shko. Shumë e bukur, kemi zdalim pak me detajet e sfidat. Të dhe ne Milan, Bayern, Paris, unë mendoj që la shumë për të shëru Milan nga kjo ndeshe kampionat. Do të ketë shumë vështirë, dhe pse të dhe ne i përvuan, ka një periudhë jo të mirë në kampionat, e ka shumë vështirë në Tottenham. Sidomos ato të ndërsa para herë. Të them edhe për Interin me Porton apo jo? Porto është skuadër shumë agresive, shumë e fortë, do ta ketë shumë vështirë. Okej. Okay. Afizi për Chelsea Dortmund, Bayern Paris, okej, okay, Tottenham Milan me këtë. Chelsea për çudi atë ditë në Dortmund me humbin 1-0 ka luajtur nga neshet më të mira, por humbi neshën, e humbi. Në Angli nuk po paraqitet mirë, duket qartë që edhe nuk ka gjendje të mirë. Janë neshe pak me stres to. Ndash për trajnerin, ndash për lojtarët. Në qoftë se ka një kualifikim të mirë me Dortmundit, atëherë ndoshta mund të ndryshojë edhe fytyra e saj edhe në kampionat. Sepse imagjinojeni është në vendin e 10 në Angli, pra ka disa probleme të cilat. Kurse edhe atë për që përmendi pak edhe Klevisi për Porton, është një skuadër shumë e ithë, ti themin, e ithë, të djeg. Porto, duke pas edhe shumë fort. Duke pa edhe ndeshjen e parë me Inter që fitoi, po fitoi ndoshta duke pas parasysh një rezultat shumë minimal. Mund të jetë nëshë edhe një disfat për ekipet italiane, nuk e di se mund të shkojnë, po nuk du që tjetë kështu. Nuk du, nuk kam dëshirë që të eliminohen, po. A mund tjetë java e golave, Endri? Si është? Unë mendoj që po, flasë Milani kanë një vrull, ato ekipet angleze ati e brëndë që rekorën e parë, 10 minutët e para, e kanë atë vrullin. Mirë, mbetet për t'i parë, gjitha në Tring TV, ekipet tuaja të preferuara, ne kemi përfunduar Studio Sport dhe përmbrëmjen e sotme, do të shihemi sigurisht ditën e ardhme. Faleminderit Blend Albani, faleminderit Endri Brapi, faleminderit Klevis Dalipi, faleminderit Afizi.
Dashur miq, vijoni të qëndroni me Vision Plus, pas datëshimi, ditën e ardhshme, deri atëherë, mirë takofshim.